shumë zhurmë. Te lashe në trafik. Kështu duke i Prishtina të djelen, kur pjesa më e madhe krye qytetit mbeti pa rrymë, e semaforët nuk punonin. Të merë oba krejt, semaforët së në të bënu, kam sorë s'kan kam e kalu. Pati edhe aksidente në utkryqe. Probleme nuk patën vetëm ata që dollën në rrugë, por edhe ata që kishën vendosur që të qëndrojnë në shtëpe në këtë ditë vikendi. Me shkat përgatitet mëngjesi, si. Si të pijet kafja. Prandaj do të duhet në radio me dhonë informata diçka, kur kush nuk din pse. Kafe mund të pijej në qytet, por ju pa i dëgjuar ankesat e pronarëve të bizneseve se po i dëmton mungesa e rrymës. Këtë përmendën edhe si arsye për shërbimet jo të mira që ia ofruan klientëve. Kjo çështje është paralajmëruar nga Keci me arsyetimin e sanimit të defekteve të paraqitura në stabilimentet e tensionit të lartë.